Po të lutem shumë, është vërtet i tematik, është i tematik e çuditshme, e di. Është tematik çunash, e kuptoj. Sot jam Velin në crown tënd. Është tematik që na pëlqen e çunave, po besoj se ka dhe ka dhe miq që na ndjekin në këto momente që janë të apasionuar mbas makinave, janë të apasionuar mbas sportit, edhe Mikesha me 2 ose me 4 rrota, por ne do të jemi të fokusuar sot tek sporti me 4 rrota apo jo. Me 4 rrota në fakt të vim në pjesën e dytë të programit, ku ashtu sigurisht ju treguam pak më parë do të flasim për pasionin për makinat, një pasion që e ndajnë pa tjetër shumë djem edhe zotrin, po ka filluar këto vitet e fundit të ndajnë edhe shumë vajza edhe gra. Dhe pikërisht për këtë temë, ne kemi dy tëftuar shumë interesant që do të në tregojnë edhe do të në shuajnë kuriozitetet tona në lidhje me makinat. Jemi me Indri Hoxha nga Ilirius Motorsport, e thash mirë, Orion? Po, ta thot ai, ta thot ai, ta thot ai, ta thot ai. E thash mirë, je, dhe Gjulian Caka të meluës si Abarth Club Albania. Mirë mëngjes, Shuna, Ariola e bëri atë që ka duhet të bënd, të kështë që... Ani u kajsh, mërë pafë që bashkë. Po, vese do këtë dhe ajo kër eshte dhe saja. Si fillim njërë, le të flasim për pasionin e makinave këtu në Shqipëri, sepse ta flasim gjërë. Lem të themi që jemi një shteti vogël, po pasionin për mjetin dhe për pasionin për 4 rrota të kemi shumë të madh, apo jo? Po, absolutisht. Është vërtet, do më gjitha ndetë në Shqipëri, shef njërës të apasionuar mbas makinave, që kujdesen për to, i modifikojnë ato dhe kanë një pasion të veçanë, ndryshën nga tjerët, jo thjesht për të përdoru makinën si një mjetë transporti nga pika A në pikën B, por edhe për të këthyre atë në hobi dhe për të kaluar një kohë akoma më shumë të këndshme dhe akoma më shumë produktive, gjithashtu dhe për të socializuar me një grupim të caktuar njerëzish. Ndërkohë që po xhirojmë netët e klipit shqiptar me Petri Bozon, unë kam fatin që të ngas makina retro, dhe makinat retro pa tjetër i shoqërojnë edhe shoferët për katës. Kam vënë re që kanë një pasion kaq të madh për këto makina, kujdesen kaq shumë për këto makina, edhe janë kaq të vëmendshëm ndaj qoftë edhe ndryshimeve të vogla sa që më ka bërë përshtypje aty. Jam futur edhe unë pak në këtë botën interesante të makinave, por gjithmonë kam vrarë mendjen çfarë do të thotë një klub. Atëre klub. Klubi është një grupim njerëzish. Tani ta sqarojmë, jo klubi lagjes, atë e dimë të gjithë çfarë është. Klub sportiv. Jo, diskutojmë. Në këtë rast Abarth Club Albania çfarë është dhe si është krijuar? Atëre Abarth Club Albania është një grupim njerëzish të apasionuar mbas disa makinave të vogla, që në dukje njerëzit thonë çan këto breshka të vogla, por që në të vërtetë janë goxha të shpejta, të lezetshme dhe të japin një adrenalinë që nuk ja merr mendja kërkujt që mund t'ja japi. Si u krijua Abarth Club Albania? Pra, unë isha i pari që mora, isha i pari, bleva makinën time të parë Abarth, dhe kisha dhe një shokun tim, Lagje, Kristin, dhe a i kishte një të tilë, dhe u takua mirë pas tëre, a i takojemi bashkë, ore, po sikur ta zhvillojmë të gjëmë, por sikur ta bëjmë pak më të madhe. Dhe filluam të kontaktonim njerëz, pra çfarë njiftim ne nga rrethi jonë shoqëror që kishin Abarth ose kishin parë që kishim Abarth, dhe filluam të kontaktonim, krijuam një faqe. Pra kur themi Abarth, flasim për të njëjtën tipologji makine, pra që quhet Abarth. Pra është Fiat 500, Abarth quhet, që është ndryshimi komplet i modifikuar nga Fiati, pra në të gjitha, s'po i fundim detajet teknike, por ka goxha modifikime përse i përket përgjigjes së makinës, amortizimit, gazit edhe po për te makinës flasim për klubin. Flasim për klubin, pra u krijua shumë shpejt nga dy shokë të lagja, takojmë i gjejmë dikë tjetër, dija që një djalë kishte një Abarth, e gjeta në Instagram, i shkruajte i thashë do bëjmë tripin e parë dhe u mblodhëm herën e parë diku te 4 vetët, bërë një rrugë të shkurtër nga Tirana deri në Dajt. Dhe bukur ishte sepse ishin 4 makina njësoj që ecën nëpër Tiranë dhe trishnin vëmendje. Herën e dytë u bën pak më shumë, herën e tretë u bën pak më shumë dhe pastaj arritëm që në bashkëpunim dhe me Ilirius Motorsport arritëm të krijonim një event që në vlerësimin tim ishte diçka e madhe dhe diçka që nuk e din që fësë është organizuar në të tillë format në Shqipëri. Kjo është pak e shumë ideja, por që të kaloj... Jo, nuk është organizuar në një gjashme. A të ko pak edhe për klabin tënë, sepse ju, fundja dhe ju, edhe pse motorsport të shoqëruar, po klab jeni dhe ju të apasionuar. Këta janë diçka më serioze se se ne. Ne jemi klub zyrtar, do më thënë, i licensuar edhe i trajnuar për këtë sport. Nuk jemi për një kategori të caktuar makina, shpejmi në përgjithësi për motosportin, për çdo sport mund shumë automobilistik. Kemi lindur dhe neve kohë më përpara, rishta si duke u munduar për të organizuar diçka, duke u munduar për të bërë bashkë njëri tjetrin si ta pasionuar të sportit, dhe duke marrë zhvillim dita ditës, arritëm këtu ku jemi. Ka pasur gjithmonë... Sa vite keni që jeni bashkë? Ne kemi 6 vjetë që kemi nisur këtë punë, dhe sot e kësaj dite
po themi 3 vite, kemi e 2 vite që jemi futur seriozisht kësaj pune. Çfarë do të thotë futur seriozisht kësaj pune? Sepse bën dallim midis Abart Club Albania, i cili bëhet nga ta pasionuar, dhe ju në një farë formë jeni profesionist të fushës. Po, këto 2 vitet e fundit, ne jemi shtuar si në staff, si në nga ana profesionale, jemi trajnuar të gjithë si staff, kemi bërë organizimet të ndryshme, të kategorive të ndryshme, edhe jemi hapur pak në motorsport, në çdo lloj discipline, apo dhe karakteristikë të motorsportit. Pra do më thënë kemi nisur një emision që e kemi në YouTube, kemi nisur disa gara me karting, kemi bërë këto që ishte 500 Racing me Abart Clubin, kemi bërë shumë organizime të këndshme, vetëm që kanë nisur edhe kanë zhvilluar pak më sportin. Pra në një farë forme ju jepni mundësinë në djemve dhe vajzave në Tiranë ose në Shqipëri më gjerë që kanë pasion makina të gjejnë një ambient profesional ku mund të garojnë, ku mund të diskutojnë me profesionistë, ku mund të marrin informacione, besoj? Po, gjitha nga pak. Edhe dita ditës po shtohen edhe të apasionuarit që ne të pakën po i njohim, sepse të apasionuar në base mund të ketë kudo, mirë po janë thjesht apasionuar pa u përfshirë në motorsport. Duke u bërë më tepër gara, duke u bërë më tepër aktivitetet të tila, fillojnë edhe njihen me njëri tjetërin, fillojnë edhe kanë komunikim dhe zhvillohen më tepër. Si ka mundësi që në Shqipëri është ka që e zhvilluar bota e makinave, apo se pasioni për makinat? Në gjithë, nuk e di, asë nuk di të shpjegoj këtë gjithë, po në gjithë. Janë disa shtete për shumë që nuk është të duken shumë të apasionuar. Italianët janë, po duke qënë se janë 70 milion, janë shumë të pak të ata që janë të apasionuar mas makinave. Të gjithë të tjere t'i kanë mjetë të transporti. Greqia për shumë është një shtetë, po prape dhe a i shumë i apasionuar. Nështë a Balkani e përqenë makinat? Balkani, po, duke parte Greqin, për shumë dhe Greqia është gogja e zhvilluar nga kjo fush. Por, mendoj se në Shqipëri, do më thonë, e kanë shumë qef këtë punën e motorave, makinave, motorave, gjitha. Dhe vetëm s'na mungon ajo kultura, na mungon pak ajo disiplina. Jemi të apasionuar mbas asaj erës benzinës, po nuk dim se ku shkojmë. Kjo është diferenca nga Italia apo Greqia. Pra në qofse do të bëjë ndërhyrje, ideja është që ti, pasionin që ke, mos e shfrytëzon në rrugë. Mos e shfrytëzon në rrugë, sepse ti arrin të rrezikosh jetën e njerëzve, arrin të rrezikosh veten tënde, ose gjithë ambientin që të rrethon. Krijo ambientin e dur, gjej një vend të dur, kur ti të tregosh të gjithë pasionin që ke dhe të gjithë aftësitë tua si shofer, sepse nuk të bën pilot të ecë shpejt në Tiranë, në autostradë ose kudo. Pilot të bën të ecësh në pistë. Dhe kur të vi momenti që të flasim edhe për 500 Racing, do të tregoj disa detaje që mua realisht më kanë habitur, që e kemi diskutuar dhe me Indrin për sa i përket mënyrës së të ecurit në pistë dhe mënyrës së të ecurit në qytet. Po shija një ditë story të Arionit unë, edhe kishte postuar Arionit gjithë qef një garë. Ua thashu pasaj që nge një garë me makina, pash pasaj ishte makina e Arionit. Ua thashu pasaj që në vetë Arionit nge kjo gara. Pash pasaj ypi në podium aty në vënd të parë. Ua thashu pas ka dalë kampion. Qar ishte kjo garë në dregoni pak? Dhe të donë dhe kjo Arionit të brënda. Dhe mori me mikë, dhe mori me mikë. Atere, pikërisht, kjo ishte 500 Racing që Abart Club Albania në bashkëpunim me Illyrius Motorsport arritëm të bënim. Tregoj pak më gjërë, sepse është ndodhi shumë e bukur. E njësës e parë që është bërë si aktivitet, apo është bërë prejtë? Për mua, do më flasim, nësja Abart është e parë që organizojmë. Illyrius që kanë më shumë eksperiencë të kjo gjë, dhe këta thanë po, është e parë që organizojët i të tjilë formati. E, i tjilë format është e parë që organizojët. Kjo quhet si disiplin, quhet slalom, si kategori. Në Shqipëri janë organizuar garat ndryshme, nuk mund dalim do të garantë që së shbërë më përpara, por të tjilë të kromë... Të fokusuar me një brend të caktuar, me një tipologi të caktuar të apasionuar ishtë, nuk ishte bërë. Të pak një me këtë brend që njojmë... Jo me këtë brend, jo. Plus edhe kronometrimi dhe registrimi i kohëve kaq zyrtarisht, nuk është bërë asë njerë, dhe më thënë. Janë bërë me kronometër dore, janë bërë mënyrë jo profesionale në base, por e tjilë jo. Kështu që kjo ishte një risi për motorsportin shqiptar, plus edhe ne mësuam që si disiplinë është goxha e mirë për të afruar edhe garues të rinjë. Sa pjesëmarrës kishte? Atë, në total ishin 21 pjesëmarrës që garuan me makina, por kishte njerëz që garonin nga dy herë, pra kishim një çift që ne... Kishte edhe shumë vajza. Po, kishte edhe vajza dhe bukra ishte... Të të njësë nga fillim se si bëri rekrutimi gjithë gjithë, pra pas e kryuam si ide që do e bëjmë të event, filluam të ftonim njerëzit që hajtin në ke eventi. Dhe kjo është gjithë shumë e bukur, si ftoheshin njerëzit? Dhe njerëzit ftoheshin gjithë në Instagram dhe shkruaj,
do bëjmë këtë eventin, unë bashkë me Arita do bëjmë një tekst shablon në Instagram dhe të gjithë njerëzve të mundshëm i shkruaja. I shkruajta Arjondit që mori pjesë në gardh dhe i thash, hajde, po merr dhe njerëz të tjerë. Njeft, nuk njeft, kontaktoj dhe merr. Dhe pastaj Arita makina të ndaluara në rrugë. Duke të... Kjo ishte pjesa më e bukur sepse kush nga çunat pjesë e klubit gjenim abart të tjerë, thjesht ndalo ul xhamin, të lutem do vish, do bëjmë të garën, do bëhet kjo gjë e bukur. Dhe se kjo që strukturat për të arritur dhe për të komunikuar me të gjithë. Kjo është ide se nuk i njeh të gjithë ata personat që kanë. Pra, është dikush që është i apasionuar, por nuk e njeh dhe ai nuk e di që po ndodh kjo eventi sepse nuk ka një publicitet të madh që i bëhet kësaj gjëje. Një pjesë e lezetshme ishte kur takuam një djalë, tha që kam 2 vjet që kam të makinë, tha, po mendoj ta shes, tha, nuk është se po më intrigon nga i shumë. Mbasi u takuam ke gara, tha, që nga lezetshëm. Mbasi mbaroi gara, tha, në bot nuk e shes këtë makinë, këtë gjë që ndodhin. E konsolidoi pasionin. E konsolidoi. Kishte pastaj... vajza që ecnin më shpejt se çunat. Ishte jo normal. Po. Jo, dhe ishin thash ishin diku te 25 garues që morën pjesë në garë dhe ne ndajmë garën në dy kategori, cila u nda hot hatch dhe hatchback. Hot hatch bëheshin fjalë vetëm abarth, ndërsa hatchback futën vetëm fjalë 500 thjesht. Pasi u bën këto dy kategori, u bë dhe overalli i të gjithë kohëve më të mira, sepse mund të ndodhte që një garues i cili garon me fjalë 500 mund të bënte kohën shumë herë më mirë sesa një person i cili garonte me një abarth. Për sa kohë bëi paga shumë gjithë? Atëherë pista ishte ne organizuam në mënyrë të tillë që të bëheshin 3 xhiro prove dhe 5 xhiro të matshme me kohë, përpara se të futeshin në pistë, shoqëroheshin nga komisari i pistës me një safety car. Montoi çipi poshtë makinës që të kapte të shiritje elektromagnetik që ajo të bënte nënimin zyrtare makinë kohës, po, si ishte me sy ose me që të shmangdim çdo lloj konflikti, çdo lloj problematike në Shqipëri, jo hapni kutitë. Fiks kjo gjë. Jo, kjo gjë ishte komplet e sigurt dhe madje. Po na fol pak edhe për ambientin, sepse ishte i sigurt, ishte i rrethuar me goma. Absolutisht. Ajo pjesë tregon indrit çka kemi heqë të shtunën për ta bërë gati atë ambient. Po, ajo ka qenë tortur, do më thënë, edhe të gjitha gomat si që ishë natyre dhe për qark pisës. Ne po i shojmë në disa plane në regjia, po në përndimon me disa plane, po, për të kuptuar. Të gjitha gomat që ishë natyre, ishin, janë ndryshuar nga 2-3 herë, sepse e provonim, shikonim që pas ka rezik të dilë ka pak makina këtu, të kjo këthes për shumë. I këtheshim brap, që e ndryshonim. Bënim goxha prova, më thënë, të gjithë ditën e shtunë ne kemi bërë vetëm prova dhe rregullime derisa arritëm në atë far pike që pista për ne ishte okay. Gjithashtu edhe për gjithë garuesit që erdhën ishte okay. Ishte një pistë shumë e bukur. Pati incidente? Shumë. Incidente jo, nuk pati, një të vogël fare. Ai nuk quhet incident, ai quhet një paftësi e pilotit. Qëse na dëgjon, domethënë. E përshëndesim se është një profesionist. Djali e mori shumë seriozisht garën, u vesh me kostumin, i mori të gjitha masat dhe kur po diskutonim ke provat, i tham që ec kujdes, ec avash, e di unë si do eci, tha, dhe për një moment thjesht ka gërvishtu pak disk. Ka gërvishtu pak. Kjo është një gjë e mirë, domethënë. Okej, ka dëmin e saj që gërvishtja të pak atë diskun, por mësojnë jo vetëm ai, po të gjithë aty mësojnë që nuk është kollaj dhe duhet kuptojnë edhe ku mund gabosh që herës tjetër të jesh më i sigurt dhe më i shpejt. Pra, siguria mbi të gjitha, argëtimi të jetë brenda apo të jetë i sigurt, por pashikisht edhe italian të, pra të uhuaj që kishin marrë pjesë në këtë gara, apo jo, thonë mbaj mend ishte një djalë me një gotë. Po, ata ishin çifti që ne pagëzuam italiani kur ishte pjesa që ne kërkonim në për Tiranë kush e kishte atë makinë. Dhe ata ishin shqiptarë që kishin jetuar në Itali dhe ishin rikthyer prapë. Dhe ata garuan të dy bashkë si çift, domethënë, dhe ishte goxha e kënaqshme. Me makinën e vet? Jo, me të njëjtën makinë, po thjesht u futën njëherë vajza dhe njëherë djali. Dhe kishin marrë seriozisht, ajo vajza tha që jam të mirësisht e apasionuar dhe mezi po pritet të organizojë një event i tillë. Ishte një vajzë tjetër që mori pjesë te kategoria 500 dhe ajo shkoi goxha mirë. Ishte një vajzë tjetër që u fut në pistë, po jo me kohë të matshme, se të tha kam frikë ta maskon, thjesht dua ta provoj si ndjesi që është. Tani ky Arioni pse fitoi këtë garën? Ishte me mik nga që del televizor? Jo, Arioni nuk ishte me mik. Arioni ka bër mua më ka habitur, prandaj thash do të ndalojmë pak më përpara. Faleminderit. Më ka habitur sepse kur kemi bër tripin e parë, kemi shkuar në Belsh dhe të gjithë çunat ishin diku te 6-7 makina, ishin rreshtuar bashkë dhe po ecnim. Dhe vinë në moment që fotografi jonë thoshte të lutem dil njëri para, tjetri mbrapa që të kapim disa foto që ngjajnë këndshëm. Dhe kishim një njerëz te grupi jonë, i cili na nxiu jetën gjatë gjithë rrugës. Dhe thoshin çunat, "Ore, ky që ka abarth, nuk ecën, për çfarë e mban abarthin?" Ai idealisht ishte Arioni. Po se çunat
ka pak euforia dhe mund bësh në një parakalim ose kalon pak fara të limitin. Ndërkohë që un jam tip që në makinë ecin sipas limitit, nuk bëj parakalime djathta, smajta, si jam shumë i rregullt. Komenti për Arionin nga stafi jon ishte që ore po ai ishte me ndiste sinjalin, me ndronte kursin ndiste sinjalin, ndalonte esta vash 70 e 10. Si fitoj e i tha? Po kjo është, i thëm, në disiplina. Kush ka disiplinë, është i qetë në rrugë dhe i shpejt në pistë. Një detaj nga pista ishte kur bërën ditjen, pas mbaruan kategoritë, u fut, dollën nga pista të gjitha makinat Fiat 500 dhe u futën abarth të gjitha që thasht shoqëruar nga safety car, stewardet që drejtonin ku du të shkonin makinat, dhe u vendosën në radhë. Pasi u vendosën në radhë, makina jonë doli që ishte e fundit në pistë dhe ky që ishte çmend komplet dhe po më thoshte, "O plak, edhe sa duhet të presun, edhe sa duhet të pres." Ndërkohë se pasioni më dhe nuk po i ri, thoshte, "Shif dhe pak ja tani." Thoshte me vete, po ky djalë i qesën me 70 në orë, pse pas ka kaq shpejt? Ça po pret? Ishte problemi që na filloi pak shiu në atë moment dhe një pjesë e njerëzve thoshte, "Do lagët pista, nuk do kap kohën e nevojshme." Nëse futet në garë, nga fundi ishte që u futën garë, i para fundit, jo, kishte tre para, ishte tre pas te, u futën në garë dhe unë që shkoj dhe po shifja kohën, se ishte sepse kur garova unë, nëse garuan të qënët tjera, jo një mas të kohët e gjithve. Futëm dhe shof kohën dhe tha që, hësi dola, asë gjëj, thashtë unë thjeshtë të rikë tu dhe pritë. Të ne nuk në lejoj është një detaj vogël, nuk në lejoj që të transmitonim kohët. Sepse gjithmonë nëpër gara bëhet një farë lëmshi sa e bëron, edhe kjo pengon atë. Dhe neve gjetëm një zgjidhje shumë të mirë dhe të gjithë, si puna e Arionit, për shkak që ishin garues pretendent, ishin gjithë në tension se nuk e dinin çka kohë kishin bërë, edhe ishin që të gjithë duke pyetur njëri tjetrin, po ti kja e kthesa, po ti kja e kthesa, mundonin të kuptonin se çka gabimesh kishin bërë të gjithë, që të nxjerrnin një konkluzion për veten e tyre. Një konkluzion. Dhe mbasi mbaroi garën, djali u shof kohën dhe realisht ngele i habitur. Pra koha e Arionit ishte 4:08. Po, 4:08. Dhe i dyti që ishte në garë, më pas Arionit ishte 4:14, pra diku te 6 sekonda më shpejt Arionit se sa piloti i dytë. Nuk po kaloi këta të tjerët që ishin të njëjtë kategori makine, madje kategori e dytë kishte pak më të shpejt makinën. Tash ç'a bëri thash? Asgjë thënë, nëse gjithë tjerët të rinin dhe bënin muhabeta, pinin diçka, konsumonin, bënin gallat sepse organizuan ishte në formë feste, ti party. Unë tharia, tha dhe shifja, tha nga cepi, në cep të pistës, që gabimesh bënde Gjulje, që gabimesh bënde Indri, që gabimesh bënde gjithë. Masja konë, tha dhe e kuptova, tha, kjo ishte ideja. Bravo, i thash, u ankove kod që të lash të prisje. Pra me inteligencë, pra kështë. Jo, thjeshtë pasioni dhe fokusi që kisha dhe kam për këtë loj sporti, të unë lindë që fëmi, më bënd që realisht kur shkoj në një kompeticion, ose shkoj dhe veshat të petkën e kompetitivit, më bën që mos t'jem aty për të luajtur, po t'jem aty realisht për ta marrë seriozisht atë gjë. Dhe sigurisht u kënaqa dhe unë me çunat, po ndërkohë që çunat, edhe unë isha me një birë në dorë, çunat flisnin, ndërkohë shifja makinat, ku frenonin, si frenonin, si të përmirësohesha, pa e provuar pistën. Po, madje mas të kohët e të gjithëve, se sa sekonda ishte njëri, sa sekonda ishte tjetër dhe krahasonte ku kishin gabime dhe ku ishin këto. Kur më mbaroi garën, thotë, "Xhulita, këtë pistë më bëre mirë, sa të kjo e para gabove këtu dhe të kjo e jep, kështu që je okay." A keni ndërmend, duke qenë se sikurse ti Xhulio e tregove edhe pak më parë, është viti i parë që ju organizoni. A keni ndërmend që ta ktheni në një traditë tani? Absolutisht po. Domethënë kur mbaroi eventi, gjithë po thoshin kur do bëjmë tjetrën. I thash prit se e bëm për 2 javë, ishte strapacim, ishte lodhje, ishte ngarkim shumë i madh nga ana mendore, psikologjike, por që ja vleti sepse fizike po ja vleti sepse ishte diçka ndryshe, diçka që të bën të rinë, mos rinë më në kafe, mos rinë më ke baret e lagjes dhe të bëjnë disa gjëra që janë monotone, të bëjnë diçka ndryshe që promovon motorsportin, promovon pasionin dhe promovon sigurinë në rrugë. Pra ti je pilot, provoj në pistë, mos e provo në rrugë makinash, pikërisht ajo që thash për Arionin, që ecte avash në rrugë, ama në pistë tregoj që ai ishte pilot i vërtet i gjithë garuzve që ndodhen aty. Kemi në plan të vazhdojmë si aktivitet. Çdo vit si organizohet në përbot? Do më thënë, në kompeticionit tila organizohen çdo vit apo më shpesh? Në çdo vënd të botës, ka një kalendar. Dhe ky kalendar përfshin çdo lloj disipline të mundshme. Dhe normalisht ka minimumi 2-3 gara të ngjashme me këtë që ne bëm në çdo vënd, po themi, ku ekziston motorsporti. Kene ishte provë kjo e para, që e cila rezultoj me sukses, dhe mendojmë që kjo tjetë të pak të në 2 herë në vit.
Mund të jetë 2 herë në vit, po, çdo 6 muaj. Çdo 6 muaj, po mendojmë ta bëjmë diçka të ngjashme. Nuk do jetë vetëm me abarth, do jetë edhe me makina të tjera, abarth. Po keni kuperat e vogël, e vegjël. Po, normalisht abarthi ka një gardë të saj, domethënë që është kjo 500 dressing që po, që do rri gjithmonë me abarth sepse ishte diçka që na vjen keq ta prishim. Pra ta miksojmë me makina. Po, ishte shumë e bukur, edhe si event. Okej. Dhe adrenalina që ti jep dhe të ftuarit që erdhën, realisht kaluan një kohë shumë të këndshme dhe ata që nuk garuan thjesht duke parë eventin që ndodhi. Kalua praktikisht një diel në shoqëri të njerëzve që kanë të njëjtin pasion, të njëjtin dëshirë për të ndarë me njëri tjetrin, po. Që ishte zero incidente, zero konflikte, zero bezdisje që jo do futem unë, jo e kam urradhën, jo bëri gabime që për herë të parë që ne bëjmë, domethënë në këto gjithë vitet ne kemi organizuar për herë të parë që nuk vjen dikush që ta ankohet, që thotë po pse kështu, po pse ashtu. Gjithmonë janë ankuar dhe 90% e rasteve janë ankuar kot, se nuk presin dot apo. A kemi hapësira ne të mjaftueshme për të arritur për ta zhvilluar motorsportin? Kemi hapësira, po për shkak të se je me më shumë eksperiencë. Normalisht, tek kjo garë që ne bëm, pam edhe vështirësitë e organizimit. E para fare ishte mbështetja, dhe më thënë ne me zi patëm mbështetje në këtë garë, me zi gjetëm 2-3 sponsora që të mbulonim kostot dhe mendova që të tila evente, të tila organizime mund të kenë shumë më shumë mbështetje dhe shumë më tepër rezultat. Një mundësi e mirë edhe kjo për të diskutuar së bashku, ndoshta edhe një si themi, një pasqyrë për t'ja prezantuar dhe sponsorëve në të ardhme që ekziston mundësia të paktën për të mbuluar harxhet për të krijuar alternativa për të rinjt. Pra në qofse e ju e keni no profit këtë lloj pasioni. Në qofse ti do kishim një kohë më të madhe dhe një gamë më të madhe sponsorash që do mbështesin, ne do arritim që të pikat të cilat ne i konstatuam që ishin gabimet tona nga ana e kënaqësisë që kishin spektatorët, të ishin mbuluar, pra të kishin vënë një LED wall, kishin vënë një GoPro në çdo garues në garë që tregonte çdo lloj gjëje që bëhet në garë dhe ndjesinë që kishte piloti në garë. Ja transmetonte edhe spektatorëve që ishin aty, pra shumë gjëra të tjera që ne mund të bëjmë. Megjithatë, me kalimin e kohës edhe viteve ndoshta duke u kthyer në një traditë patjetër që do të rritet edhe për masa, dimensioni, pjesëmarrja edhe pjesa. Deri tani po. Deri tani janë rritur, domethënë ne kemi nisur më përpara me zero sponsora. Pra me shpenzimet nga ana e gjithë pjesëtarëve, garuesve, organizatorëve, nga të gjithë. Duke ardhur, duke u rritur, duke ardhur, duke u rritur edhe po mendojmë që së shpejti mund të kemi edhe vende shumë më të mëdha se kjo. Po thjesht duhet vazhdim të punojmë. Edhe diçka tjetër që ne duhet t'i kushtojmë më shumë rëndësi është komuniteti që ne kemi. Duhet kemi një komunitet shumë të afërt me njëri tjetrin, interaktiv. Duhet jemi shumë më miqësor me njëri tjetrin, më dashamirës dhe të bashkëpunojmë. Në moment që ne bashkëpunojmë mund të arrim shumë gjëra. Mirë, ne do të shkojmë në këto çaste në pak publicitet dhe do të rikthehemi përsëri në bisedë. Jemi rikthyer në studio, miq të dashur, po flasim për pasionin për makinat si e premte që është, njerëzit bëhen gati për udhëtimet e tyre, marrin makinat dhe nisen për diku. Por kujdes, në rrugë duhet ecim me shpejtësi të kontrolluar. Ky është një nga mesazhet në fakt që u lançua dhe u tha nga tëftuarit tan, pra të ecim avash në rrugët tona, të ecim sipas rregullores dhe në fakt është një tematikë që duhet diskutuar edhe më gjerë sepse kemi parë të gjitha çuna që ne po i flasim dhe po i japim nofkat pozitive. Her pas here dalin ndonjëherë edhe nga shinat nga pasioni, nga qefi i madh për patur makina të shpejta dhe i kemi parë edhe në rrugët tona dhe të qytetit të ecin njerëz zakonisht shumë shpejt. Kështu që mesazhi ishte shumë i mirë, të ecim avash, të ecim siç duhet të respektojmë rregulloren dhe nëse kemi dëshirë dhe mundësitë, pse jo të bëhemi pjesë e një grupi, një klubi për ta treguar këtë aftësinë tonë në pistë dhe jo në rrugë. Po do t'ju pyesim pak përpara se të rikthehemi pak edhe tek klubi juaj. Si ka lindur pasioni për ju të dy për mjetet, për makinat? Mua ka qenë që i vogël, pra që fëmijë. Edhe para apo pas Fast and Furious? Absolutisht para. Para, absolutisht para, po. Që fëmijë i matë më sillte dhurata, ose familjarët e mi sillin dhurata në shtëpi, makina, ose motora, ose lëre tjera formuese, gjithmonë kalohesha te makinat. Dhe hobi imi ishte merrin shtrit të gjitha në tapet, që kam qenë i vogël, dhe bëj gara në tapet me ato makina. Krijoje pista. Krijoje pistat e mia. Dhe një detaj interesant është, kur ishim të vegjël, prindit thoshin që në drek duhet të flesh gjumë. Dhe u mbuloja kokën dhe merra makinën dhe bëja gara poshtë testikut, që ti thoshë aty, jam në gjumë, po të vazhdoj akoma garat. Me kalimin e kohës, kjo u zhvillua, shif gara, shif emisione për makinat, shif filma për makinat, dhe kjo
merë makinën të parë dhe kjo të arritë akoma pa e shumë zhvilluar, pasionin dhe gjithë këtë hobi që është këthyre. Dhe sa sot është konsoliduar në këtë formë nëre, kryon një klub, bësh me disa miqtë të tu dhe vion një fundjavë ndryshe me ta. Me racing. A, po për ty, Indri? Unë sa mbaj mëndë, thëmë drejtë, unë vetëm histori të gjuara kam. Kër ishe i vogël, na umnin, thoshtë, familjarë dhe mi, na umnin ato kapaket e të nxereve, dhe vetëm kur kaloj e unë me i kapaket e nxere, si timon. Bëj si timon. Gjerat në gjashme, më thëmë, nuk mbajt mëndë që kur. Gjithmonë e kam pas pasion, gjithmonë e kam pas dëshire, dhe vetëm vonë, flasë vitet 2011-2012, që pata shansin që të hyja në sport, duke njësur me karting, e pas që po ecë të mirë edhe kalova... Kartë janë ato makinat e vogla, një vëndqe që në gjenjë si Formula 1, po janë të vogla me rotat zbuluar. Ato janë kresore në motorsport, në automobilizm. Janë kresore sepse të gjithë pilotët nga ty e ka njësur. Dhe ne në Shqipërim me stadion kemi disa pika ku mund të dhe të rinjë të... Janë disa pika. Edhe ne kemi organizuar dhe disa kampionate të tila. Edhe nga ty, dhe më thonë, u shpalla dhe kampion një Shqipëris në 2019-ën, eci, goxha mirë, dhe nga ajo nuk i kam eqër asë njëherë të vëllë pasionet. Ta makina mund të kesh ngarë deri më sot? Deri, shiko, deri dikur kam pas një listë. Të gjithë ma përmëndin atë, a kema të listën, e kema të listën, unë që të dojë makine që i hipja shkruaj, a e listën. Le është makina me shpejt që ke ngarë? Jo ajo që ke ecë më shpejt. Po se mora përgjigje, nuk sa makina? Nuk e ka, tha. Po nuk e kam. A shumë mund kesh? Po, sepse është dhe kjo që shumë njërës mund kënë mundësin të i provojnë shumë makina, por nuk e kanë atë qefin, atë interesin, kurse unë e kam pasur, ajde o bura ta provojmë. Makina me shpejt që kam ngarë, Nissan GT-R, mund të themi me shpejt. Nissan GT-R, që mund të kapë shpejtsin? Ajo vetë nga fabrika është një 320, mos gabon, kjo ishe modifikuar. Ajsh vetë edhe Ariola kur shkon me makinë e saj në jug, po. Maksimumi që kam kapur është këta 130. Bravo, kjo. Po duke bajtë për Kosovë, sa aty lejohet. Sa aty lejohet, po, kur jam e sigur se këshu nuk e të zi shpejti, kam frikë makinat. Po për ty, Gjulio, si ka qënë në procesi i makines nga e para, deri të kjo që i e pësot? Ka pas një... Ke patur mundësin që të ndrosh shumë makina, po të eksperimentosh? Kam ndruar makinat, flasë të mjetë, jo shumë, por... Jo dhe të rrimisht të tuatë, edhe makinat e tjera që për të mjetë, ndërse për tjeret, kam ndruar dhe kam përvuar gogja. Një shoku im ka një biznes cili ka makina, të shpeshta, dhe qefi im është më shumë rria tjesë, sa rrike puna ime në fundjava. Po që kam ndruar, nuk është i kam nëmruar ndo njerë, sa janë thjesht tjep është ndjesia që një makin të jep ndryshe nga tjetra, ajo që të rritë adrenalinën dhe të përqenë shumë. Me gjithë se po flasim për adrenalinë edhe për shpejtësi, ti sa ke kapur në maksimumin të ndë? Në 110, sa që është limiti. Aqë nuk më lejot. Po dhe edhe në Meksik kemi kapur një. Po ti Arion? Shpejtësia me madhe, fatë mirësish për te shaka, se sigurisht në pistë mund të keshtë, pa tjetër që ka kapur më shumë. Ne kemi një në Shqipëri një fatë shumë të madhë, kemi një aeroport abandonuar, pra të braktisur në Lezhë, që quhet Gjada, apo jo Gjadër, po. Që është më sot, fatkesisht, e kanë mbyllur. E kanë mbyllur, po, që ishte një nga pikat e referimit të të rinjve për të provuar realisht makinat në qetësi, shpejtësi maksimale. Aty kam arritur 260 maksimumi. A pas ka kaluar Indri, që pas e kamur 300, sa e kishe? Se kalove 300 se shef, më. Dhe ndjesia më qudiqme është kur je në tunel, me këtë lloj shpejtësie ti nuk shef më thjesht të mblidhet e gjithë tuneli. Te ke të dëgjuar, apo jo? Absolutisht të dëgjuar nga një shoku im dhe shef një pik në fund fare dhe asnjë gjë tjetër që është ndjesi shumë e keqe, tha i shoku im. Kur kalon atë, më dhe në pisë që kam provuar më tepër këtë gjë, kur e kalon një farë shpejtësie, nuk e lë më... vetes që të mendosh, po tani, po pas taj alen stiklit dhe të merë instiklit për para vetë dhe menagjon vetë vetë ju pa vetë dhe. Ju ka ndodhur në gjithë këto vite që merëni me garat, me makina edhe me racing të tilë, ju ka ndodhur në një incident që ju e kujtoni edhe sot, si ndoshta edhe traumatik? Unë kam parë shumë, fatmirësisht vetë nuk e kam kaluar në një të ngjashëm, aksident vogla fare, të parë profil që më themi, por kam parë shumë. Kam qënë edhe makine e siguris, dhe më dhënë, në kryet e siguris të garave, në disa garat ndodhura në Shqipëri, dhe ka pasur raste që në malin e kryes janë përplasur, në një makin ka rënë poshtë në gremin, një tjetër është përplasur me shkëmbin me 200 km/h, dhe është
më thonë nuk e merje veç alloj makine ishte pas aksidentit. Pa të lënduar besoj. Po, unë kam i problem shumë të madhë që mua më zëgjaku edhe jeni pak larg. Pra ne nuk e vazhdojmë për mjekësi. Pa, jo nuk bëhet fjalë. Ti, Gjulio, je ndodhur në ndonjë situatë të sikletshme? Ka pasur po që aksidente minore të pa përfitim, pra thjesht dëmë material të ndodhur makinës që të lënë një traumë deri diku, po që kalon pas. O Çuna, më shpjegoni një gjë, se gjithmonë kam qenë kurioze. Kam dëgjuar shumë Çuna që thon, "E, po kur makina është manuale, je shofer i vërtet. Kur është automatike, ka diçka." Andajm pak këtë raport një herë për gjithmonë tani se. Meqense jemi këtu. Makina manuale është. Ajo ai ka manuale, është ta dish. Po, jo, atë një pilote. Në fakt manuale ne kam përdorur vetëm kur kam bër autoshkollën dhe tani që po bëj festivalin e klipit ku jam kthyer prapë tek manuale dhe është një vështirësi e papar, po dhe një emocion shumë i madh në fakt. Po, manualja ka diçka. Ja, është makina manuale. Manualja ka atë kënaqësinë që t'jep kënaqësi kur jep makinës. Ndërsa automatike është për shifra, automatike është për të bërë kohë të shpejta, po flasën anën e pistës. E rehatshme. Jo, është thjesht shumë e shpejtë anën e pistës. Okay. Për qytet normalisht është e kota diskutojmë se automatike është e rehatshme, manuale është ajë të mbarojmë punë. Ndërsa në pistë ose edhe në makina sportive, manuale është gjithmonë për atë kënaqësinë e të ngarit. Ndërsa automatike është E ke gjithë kohës në kontrol kur e ke manualin. Pra ti do zgjidhe për shembull Xhulio në përdorimin tënd të përditshëm një manuale apo automatike? Aktualisht makina ka manuale në përdorimin e përditshëm, jo. Flasim për Tiranën, është automatike dhe është makinës. Por që për shembull një abarth siç e ka Xhulio, mua pëlqen manuale. Jo, makinën tënde aktuale e ke automatike apo? Makina që lëviz për ditë automatike, makina që e kemi për projekte ka manuale. E ka manuale sepse po Xhulio. Jo, është nëse do kishte mundësi ta them unë, nëse do kishte mundësi Xhulio të zgjidhte një makinë për në qytet, në Tiranë, do ta zgjidhte automatike, padyshim. Nëse do të kishte edhe koston dhe luksin e madh, kishte një makinë vetë për garë, do ta zgjidhte manuale. Absolutisht, por ideja jashtë kur je jashtë Tiranës është tjetër lloj kënaqësia manuale. Flasim llogara, është kënaqësi super e madhe të japësh makinës manuale se automatike. Me automatike edhe. Sepse të përgjigjet makina shumë mirë dhe e ke gjithkohës ti në kontroll makinën. Ndrimet e marshave, zbritjet e marshave. Pse është bërë ky klasifikimi automatike për vajza manuale për çuna? Duket kështu si seksizëm. Është seksizëm që nuk jam dakord me këtë ndarje. Një dorë timoni, një dorë marshi, zakonisht njerëzit normal, ndërsa shumica e femrave, pa dashur të ofendoj askënd, por ndodh shpesh, është një dorë telefoni, një dorë timoni. Edhe nuk ka dorë për manualen, po. Aman o zot me telefonat vetëm gocat merren, ashtu është në fakt. Mirë, kemi edhe çuna që janë si gocat që rrin gjithkohë telefon. Tani është dhe buskuqi, po lihet telefoni. Po, është dhe buskuqi. Ajo është përpara se të nisë ku janë semafor gjithmonë. Po, ma vetëm mos i bëni këto. Jo, për te shakave, unë kam njohur vajza që më kanë habitur me mënyrën e të ngarit të makinës, sigurisë dhe saktësisë të ngarit të makinës, domethënë që janë me vërtet për të përgëzuar. Ka shumë vajza në fakt që janë të apasionuara mbas makinave, por ndoshta nuk ngjej dhe ato një klim të përshtatshme për t'u ofruar dhe për t'u bashkangjitur me një klub për shkakun, po siç është dhe siç e tham fatmirësisht Abarth Club Albania e jep të mundësi, ka goca të atarsuara, të cilat bëjnë edhe shëtitjet e fundjavës së bashku me shokët e tyre, me të dashurit e tyre, me këto mjete të vogla, po shumë shumë e kripe dhe piper, pra që t'japin kënaqësi, kështu që një ftesë edhe për vajzat që ndoshta kanë një Fiat 500 të bëjnë pjesë e klubit. Është dhe fakti që nuk kanë pasur mundësinë që deri më sot të shprehen, të jenë në një klub ose të vinë në një eveniment. Në moment që vjen në eveniментin e parë gjithmonë bësh pjesë e këtij klubi ose pjesë e këtij komuniteti dhe gjithmonë do fillosh, do vish dhe do marrësh dhe njerëz të tjerë me vete. Kjo është zhvillimi po themi për femrat në këtë sport. Ato që kanë ardhur në fillim vinë dhe sot prapë. Kjo është fakt. Cilat janë ëndrat që keni në lidhje me makinat për të ardhmen apo goals, qëllimet që keni vendosur vetë? Qëllimi im është që klubin që krijuam ta zhvillojmë akoma më shumë dhe të japim mundësinë të gjithë njerëzve të zhvillojnë sa më shumë gara, më saktë evente të tilla super të sigurta dhe që të kalojnë një fundjavë ndryshe, pra të krijohet një kulturë e përgjithshme dhe kjo garë që bëmë ne 500 racing mos fokusohet vetëm në Tiranë dhe në 2-3 rrethe të tjera të Shqipërisë, por të përhapet dhe të ketë dhe aktivitete. Ja, edhe pse mos t'jen gara, po t'jen aktivitete të bëra nga ata pasionuar. Që të bëjnë që ty të kalosh një fundjavë goxha produktive dhe ndryshe nga normalja. Dhe këtë po e them unë dhe ndoshta nuk e di, i
i kemi bërë një binjak zim me Abarth Club Italia, që do të thotë që nëse kushtet do të na i lejojnë mundësit ekonomike në të ardhme, mund të kemi dhe bashkëpunime me ta, pra o t'i vemi, o të na vinë. I kemi vajtur do na vinë, i ndryputi që parë në ndrelë shushqen. Në dy pikë pamje, para fare vetë personale, personale është që të marë pjesë shumë shpetë brënda këti vitin basë ose vitin e arshëm, në një kompeticion europian ose botror, përfaqësuesi i Shqipërinë është, mbi të gjitha ta fitoj atë, është një nga ëndrat, dikur kemi pasur Formula 1-ën, po ajo ëndër... TTC-ja sot. Po fillon e po digjet, kush? TTC-ja, kam vjetë shumë i bukur. Edhe ajo është shumë i bukur dhe janë moshat më dha, më dhenë që unë një bjetje me i riu aty. Ndërsa pjesa tjetër për i Ilirusin është që neve brënda këtij viti kemi disa evente të tjera, të tipit Festival of Speed. Është një festival shumë unik në llojin e saj, domethënë është i vetmi në Shqipëri apo në rajon që bëhet me makina, vetëm makina garazh. Si vetë do jetë një detaj shumë i rëndësishëm. Do jetë vetëm makina që ne i shikojmë në televizor, si thua, do jenë në këtë lloj eventi, me shoqëra me muzikë. Po flasim për makina egzotike. Makina garazh. Garazh. Wow. Normalisht do ketë makina egzotike, por garazh janë shumica. Dhe kemi... dhe një garë në Greqi. Garë... Kemi në plan dhe një garë në Greqi, apo jo, të merë një pjesë në një garë në Greqi? Po, është track day, tamam. Po? është në një pisë në Serres, në Selanik, po mendojmë të organizojmë një track day, të bëjmë disa makina nga Shqipëria, dhe të shkojmë të bëjmë kohët. I tregojmë grekve si jepet... Ja kemi të reguar, më thënë vit mas vitja kemi të reguar, po këse të ratë bëjmë i pak më shumë. Të shkojmë grup dhe të pushtojmë pistën e grekve. Gjithashtu kemi plan që të bëjmë edhe garët në gjashme si 500 racing, të disiplinave slalom, karting, duam të shkojmë me situash me klubin e dragut, ne kemi një klub, një komunitet garave drag, që kemi disa makina, se thuash, që garojnë në rajon edhe në Europë. Ne kemi në Shqipëri, Ariola, që ta mbyllim, me qënëse jemi në përfundim, se ndoshta nuk do ta përmendje, një nga makinat më të shpejta, ndoshta edhe në Europë po njerë. Nga më shpejta, nuk më të thuash, asnjëherë më e shpejta, se asnjëherë nuk është... Po, në kushtet, por që kemi një nga makinat më të shpejta në Europë, në Shqipëri. Në botë. Në fakt, kur vjen puna për makina këtu në Shqipëri, kemi një larmi shmëri edhe shohim makina ndoshta më të bukura të botës si vinë të mbledhura këtu. Se si qysh tek, pastaj dhe pse është histori më vete. Gjithsesi pasioni i shqiptarëve për makinat mbetet shumë i madh, ashtu sikurse e diskutuam edhe me... Dertë milion i parë nuk të pyet njëri si i bëre. E ka thënë Berlusconi të pjesë edhe nuk e diskutojmë. Çeke atë, Giulio? A ideali që fitoj garën, ishtë në dy kategorisë, si shtasht, ishte hot hatch dhe overalli. Arioni mori kupë në overalli dhe një kupë aroj këtë. A, e dërzojmë live në emision. Shumë faleminderit. Urime. Shumë faleminderit. Urime, Arion. U bëra me dy kupa. Faleminderit dhe mua. Nësëllë e një diplomë, nësëllë e kupa. Faleminderit, në fakt, e meritoj unë, me qënë se kam qënë dhe unë e pranishme, duke bërë tifozdik nga Instagrami. Pa tjetër. Mund të mbash, pak në të kesh dhe ti një këshë... Të kemë dhe unë se gjyna. Një fitore me makina. Qëma faleminderit shumë që keni qënë në studion tonë, ishte shumë kënajstit. Gjithashtu.